Frikë madhe mbi atë që do të bëj Ilora Dodik. Gjatë tyre ditëve ka kërcënuar, do të ketë ndarje, po pyetja është si do të bëhet kjo ndarje me dhuna, me trupa, me historia tregon që ndarjet zakonisht bëhen gjithmonë me luftë. Rall ndodh që të ketë ndarje me paqe. Dy palët. A shumë tepër kur kemi parasysh një personazh të tillë, ëh? Personazh të tillë, popull të tillë dhe një rajon si Ballkani që nuk është ndarë njerëj me paqe në Ballkan gjithmonë janë ndarë me lufta. Mbetën fuçi barutit. Rezoluta nuk e ndihmon fare këtë proces, pra e shtyn dhe një hap më tej për ta shkëputur Republika Srpske nga Bosnjë. A do të veprojë Dodik apo do të mbetet në kuadër të retorikave dhe deklaratave? Ekziston mundësia që të veprojë ndoshta në mbështetjen e Rusisë. Problemi është që para disa kohësh Aleksandar Vučić në konferencë për shtyp ka thënë që gabimet në vitin 90 që bëri Serbia ishte që nuk kuptoi situatën ndërkombëtare. Pra në këtë moment ajo që nuk kuptohet është se situata ndërkombëtare nuk është e mirë për serbët për të shkëputur nga Bosnia e Hercegovina. Por në momentin që Rusia fiton luftën në Ukrainë, situata ndërkombëtare mund të ndryshojë. Në atë moment sigurisht që serbët e Bosnjës mund të jenë në gjendje të shkëputen nga Bosnia e Hercegovina me mbështetjen e Serbisë dhe me mbështetjen e Rusisë mbi të gjitha dhe të bashkohen me Serbinë. Duhet të kuptojmë që Bosnia është një shtet që nuk funksionon. Absolutisht. Të jemi realistë, nuk funksionon në asnjë mënyrë. As për të bërë ligjin më të thjeshtë të mundshëm, janë tre palë që duhet të bien dakord që nuk bien dakord asnjëherë. Kemi një president që nuk njeh shtetin e vet. Është një mënyrë. Është një shtet që Shtetet Bashkuara kanë disa vite që mendojnë se marrëveshja e Daytonit në 95-s duhet rishikuar. Por që të rishikosh marrëveshjen e Daytonit do të thotë që Republika Srpske dhe Federata e Bosnisë është nga tjetër të mos ekzistojnë më, pra të krijojë një shtet unitar. Gjë që kjo nuk pranohet në asnjë mënyrë nga serbët e Bosnisë, do të çonte në luftë. Në rast se Rusia fiton luftën në Ukrainë thash dhe ndryshon situatën ndërkombëtare, mund të kemi një ndarje shkretësisht reale në Bosnjë Hercegovinë dhe bashkimin me Serbinë. Ekziston mundësia që në fund të luftës në Ukrainë, thash gjithmonë nëse fiton Rusia, mund të kemi një marrëveshje të madhe mes Perëndimit dhe Rusisë. Çdo luftë përfundon me marrëveshje. Është një ide e vjetër e Rusisë, por që duket se para luftës në Ukrainë nuk kishte mundësi ta realizonte në praktik. Në momentin që lufta në Ukrainë zëmë fiton, mund ta realizojë në praktik dhe marrëveshja e madhe mes Perëndimit dhe Rusisë do të ishte një marrëveshje për kufit e Evropës lindore dhe për sigurinë e Evropës lindore, që mund të përfshinte edhe Bosnjë-Hercegovinën, por mund të përfshinte edhe veriun e Kosovës.